Atë të herë pas hershme po ndahen për opinionin. Për të diskutuar rreth kësaj, kemi inxhinierin e kurudhave, Mehdi Berisha, këso mirë se erdhët. Kemi po ashtu dhe profesorin ekspertin e komunikacionit në LDEDA, mirë se erdhët. Mirë se gjithë. Po nisim me ju, zotri Berisha, rasti i fundit, por jo i vetmi që ndodhi në Klin e në disa vendet të tjera. I pam edhe disa prej kritikave që këshin qytetarët, mungesa sinjalizuese, mungesa e laurave. Si e kemi gjendjen raport me këtë? Si e ke parë atë aksident? Po, une këtë gjëre i përjetoj është zakonisht keq. Po, tash, nëse fillojmë, se kjo për mbrojtjen e këtyre kalesave hekurëdhore, se unë i thëm kalesa hekurëdhore, një thëm se duhet të dalloj vend kalimi prej kalesës hekurëdhore. Të tash është një term për mu është jashtëzakonisht i gabushëm, se vend kalim në hekurëdh është stacioni apo vendi i degëzimit ku dërgëzohet via hekurëdhore e një fisht kalon në atë të dy fisht, ose e kundërt. Më thonë që kjo është për hekurudh, term profesional, që përdoret vend kalim është stacioni ku hekurudha një fisht kalon në atë të dy fishtën ose të kundërt. Në faktikisht e përdorim qatë term e përdorim këtu si në vend kalisës hekurudhore. Kalesat hekurudhore për hekurudha një të them një varë, një kancer. Ato për neve si hekurudhës e hekurudhë nuk i nëvejitit asni. Për mbirëmbajtjen, ndërtimin dhe sigurimin e vend kalimeve, se po i thonë jo, për mu janë kalesat hekurudhore, është përgjegjësi e qeverisë lokale, jo e hekurudhës, ose personët i cilë e banë kërkesën hekurudhës, për me hopën një vend kalim, tërse po i thëjmë, që ajë duhet të investoj, duhet të mirëmaj edhe të kujdeset për to. Po për me të ndërtusi kalesës hekurudhore, duhet të hinë në kontratë me hekurudhën, kontratën e banë kontrata vjetore, bëhet pagesa shpenzimeve cilë e kushtën për mirëmojtë cilë në kërko hekurudha, e atëherë e mërë përgjithsin hekurudha. Faktikisht, këto hekurudha ndërtohen kulit në city tech. E dhe thoni që komunat nuk e bëjnë një marveshit? Qeveria lokale. Qeveria lokale? Qeveria lokale. Qeveria lokale, apo nëse një kompani, një person privat, dërnë me ndërtu një vend kalim, që po thoni. A i do të bëj kërkesin hekurudha. Hekurudha ja parashton atë kërkesat e hekurudhës cilat duhet i pletësojnë ndërtimi që asoj kalesës. Edhe në momenti kër qeveria lokale hinë marveshje me hekurudhën, pagun shpenzimet për mirëmojtën ato, atë herosh përgjësje. Në momentin, qëtë momentalisht për këtë mirëmojtën, kësoj kalesë e hekurudhëdhore, faktikisht hekurudhën nuk ka kur farë kontrate me qeverin lokale. E një sigur dhe zërbërisha që nuk ka një marveshë? Unë po flasë sa kam qenë. Kam qenë të eri 2012, në 2012 e jam pensionu, kam insistu, kemi bo një gjurëmim, kalesat jenë të panu mërta. Se kalese prej kalesës, hekurudhore, minimumi duhet e këtë përmi 2 km, apo 2000 m gjatësi. Ato jenë për shamu 55 km hekurudhë jenë prej Fushkosovës deri në Pej, jenë përmi 90 kalese hekurudhore, kemi bo një studim, kemi caktue, kemi qeni grupunus, kemi shku kales për kales, kemi bo kërkesin që ato një numër mrenda që aty në 2 km, të eliminuhen, mi por për fatë kesh nuk o eliminu asnë. Nuk është eliminu? Nuk është eliminu asnë, ja. Zërrej Deda, sigurisht që kur mungon sinjalistika, bët ende më e vështirë për vozitësit. O shumë e vështirë, shumë e vështirë për shkak se unë jam i Klinës edhe prej ministrisë e kem qenë bashkë me dinë, kem kërku që gjithmonë që të bëhet sinjalizimi i këtyre vendkalimeve që na quajmë, në mënyrë që mos marrë deri të qajo që ka ardhje. Klina, me sa i shofë gjitha edhe kjo, edhe kjo pozicioni ku ka ndodhë aksidenti, ka qenë me mbrojtë, ose me mbrojtë, ose gjithë mbrojtë, me gjithë mbrojtë, pastaj edhe gjitha që ato vendkalimit se u parashitën sigur sa është në Jagod, fshatin Jagod, pastaj në Budisals, gjitha kanë pas vendkalimet. Gjitha kanë pas një person i cili ka nejtë aty edhe është rujtë. Pas luftës, është të nëvu pak, po tashmo vesh do të thëtë
i ka dikon 10-15 vite, që mon nuk ka as pari, as një element përveç se shenjave të komunikacionit që kanë mbet rrash që 20 vjet aty mrena. Që të rëgën që kemi një tren aty. Që të rëgën që është një tren, një farstupi, është aty edhe keni po dhe vetë. Dhe ka hi, për shkak se i ka pos barierat e në shume, i ka pos pastaj me zonë, me dy zonë, do të thëti ka pos dy dritat kushe, plus tunin e ka pos edhe shenjë tjera të paralemi ruse, që të lejmërën për shumë, për gjitha 80 metra, 120 edhe dere atje, që drejtusi avtomjetit me pos një kujdesh tumë. Nëse janë filmu qëtu, edhe kishim me po, atër s'kan. Një god nuk eksiston mos tupi. Eksiston vish një shenjë e drësht, edhe ajo shenjë e drësht nuk e dërgën mesajin të drejtusi avtomjetit. Si du mos notën në kushtë të tërë sirës, ajo mo nuk dërgën mesajin që aty kive në kalim. Tash, kush e pështan, mas shumë ti pësojnë ata personat të cilët vinë me drejtojnë avtomjetit në këtë relacion klinë të rëstënik për staj përpej, të cilët nuk e njojnë edhe terenin, nuk e njojnë që në për këtu si të ata, së kurse ka ndodhë, dhe të thëtë se nuk i ka informacionet edhe vërarit, trenit, e tjera, tjera. Që ta bëjmë të ditur qëfar ka thënë policia Kosovës, është thënë që në aksident ishën të përfshirë treni ulltarve i cili ishtë duke levizur në drejtim të PES dhe në automjet Bartës transportuas, dheri të kë aksidenti dyshohet se kishtë ardhur pasi që vozici automjetit tëtë nuk kanë daluar në shenjën stop para vend kalimit bihe kuru dhe me qërast është goditur nga treni dhe lëndime kanë pësuar vozici automjetit dhe pasajgjeri teksta vdekjen e kanë pikrisht e kanë konstatuar stafi mjekësor. A diskutojim pak, polici i karlë mas një ora. Qështë konstatoj se kështë sanol? Qështë konstatoj kështë sanol? Facebook e kam shkru. I gu, policia është gut me konklizion, se nuk gëtë zënë më dollë me atë konklizion, që mas një uërë ka shku në vendin e njërës, edhe po thëtë që kështë sanol në stop. Falë. Pra ato se anol e sanol jem na. Ekspertat që do të mërëmi, me atë problematik, edhe e konstatojmë. A është nol, a sanol. A ka pranuaj informacion se ka dhe në të kalim, as ka pranu dhe në të kalim. Të më thonë, gjdo gjon është relative për momentin. Unë nuk du me full për rast, me qenë se nuk i kam shënimet e aksidentit, po unë e për të rëgoj se policia është ngut me konkluzion, është ngut shumë, jo pak. Për ata unë e thamë shpesherë, deri së del një informacionit tjilë për i policis, shumë dikon pastaj edhe në hulumtimin e rastit. Shumë dikon. Në qenë që jam ekspert, edhe e shosje disa gjonat të cilat ata i paralajmrujnë me kodë të sukurost i tilë, neve në del krejtje dhe rësan, atër në atim se që qësh është. Me di atin fort mirë se qësh bëhot dhe në shëqimin gjarës, e kanë ekipin mërëna, shkujnë edhe policia, treni këtë tahografin, ajo që unë du mjë thonë, pas taj në kemi lokomotivat i kemë viteve 15, 16, 17, nuk e tija ju ka kry, e thënë kontrol teknike, atë qërë i thënë, me dhe vagonët. Kontrollimet ato i kanë të vazhdueshme. E tash, vagonët se kanë qarkullu, unë ja u kam zgatë, se unë kam qenë u dhe cibordit, unë ja u kam zgatë prej mujtë 3 dheri me 10 të tërë. Do thëtë të pas parasysh se këta amortizohen me kilometrash, nuk amortizohen me vite, edhe pri 10 të tërë këta zgudzojnë me dalë në operim, në qoftë se nuk e kanë kontrolën teknike të bame. Nuk gëzën masina tërhece, mjeti tërhece, se nga qëjmë, me dalë në operim në qoftë se nuk e ka kontrolën e kryme. Kontrolën e bame gjitha 2005. Kontrolimi teknik, ato jenë riparimit generale, dhe më thonë ato shkojnë në 4 vjetë, dhe më thonë ato sistematikisht kryhen brenda, se për momentin, dhe më thonë një ato kryhen në parku në lokomotivave, ato kanë për kontrolimin në metra duhet më nëllë? Nëse e di, më zgabona 240 metra, të një rast. Më kanë njëftu, për nuk duhet të them. Po, o, shlirë thuje. Jo, jo, 30 metra, thotë. Jo, jo. Shtu më kanë informu. Jo, jo. Tash, lokomotiva, për shemë, se i kemë vashësit për i shpejqësis,
Por shembull, nëse treni shkon me 60 km në orë, aty prej pikës ku fillon me frenu deri në pikën e nalit i nevojitën 300 metra. Është. Nëse shkon për 60 në orë, për 60 në orë. Nëse niset prej stacionit me 0 km, edhe shkon deri tu 30 në orë në momentin e goditjes kamsorit, atë është logaritmi se ne jo gjurma frenimit. Se nuk ka pos ta u gratë gjurë frenimit, po veç ka orë dhe të goditja atina. E ato e në specifikat se duhet mi hëllimtu për shkak të fakturit njëri. Pse e ka dukshmërin e kjartë, e ka ka pa këmsorin. Për s'ka he korudhës, si ka morë mosat për me nëllë kje të trenin. Kjo është matë e të gjardhajt në orëshë, kjo tha, unë e thash me 40 në orë se akon, me 240 metra. A dukshmëria ka qenë hish ma pak se sot 800 metra. Do thot, edhe drejtu si makinë, mjetit, të reqës. Dukshmëria nga auto mjetit? Jo, nga... Kemi një rast të të mësurve, që e ka shkel treni. Edhe në qovë se na logarisim distanca dukshmëris, që është ma madhe se sa distanca e frenimit të auto mjetit, që ati farë mjetit, na qëjmë se ka pos mundësi teknike mi higo ditjes. Edhe e kjo është kjo, të shë kjo, të setohet atë tila këto, edhe këto duhet mund lugarit. Me këshyrë, brezi rrugur, brezi e korridor, a është i pastrum, a i lejuhet për i stupit në qëfë sa nalë, edhe me po trenin të ardhë, duhet ka shumë elemente se duhet mund analizu këto. Dhe ndërko, po duhet këthejmë aty, sepse ne në kronikën e kolegu tanë, ishte deklarimi i zëtëri Lezajt që drejton me komunën e Klimnës, ku thot që këtë qështim betet i infrakosit. Absolutisht ja. Absolutisht ja. Pra, komuna duhet... Përkalesa, hekorudore, ku është fati mësë me pas asni. Asni kalesa, hekorudore mësë me kalume. Mund të ndërtojnë bi kalimet ose nën kalimet. Kalimet në të sheshta, në nivel. Para to duhet me bo kërkesin komuna. Po këto gjithdojnë 200-300 metra ki ka një kalesa, o burë. Nëse këtë tren, që shë përëtësën zotin Oli, që të shkoj edhe të kujdesin para të otorin që e buz rrugës, ose hekorudhës, se do të kalojës, do të kaloj, kur do të më rria i fond. Kërkonën botën nuk ndodhë. Kërkonën botën nuk ndodhë që treni monol vijen hekorudhore edhe me nejtë ka 4 orë. E që ka është edhe majke e qëja, që makinisti dhe ndimë se i ti merën edhe burgosën. Absolutisht. Nuk e menojnë pasoj. Lokomotiva, ose treni, në vijen e hopër, apo së kurën gjenë një rrugë, asë një minut, asë një sekund, nuk gudzon me qenë e pa mbi këshyru për ngonë e personelin përgjesë. Ta sheshdrype makinisin, ka bo fatkesin e ka shkel, edhe e qojmë në burgë, treni, kush më kërë? Ato jënë mundësi teknike, mundët më orderit e rrjedhja ajrit. Nëse qaj ajrë rrjedhë, automatikisht frenimi trenit liruhet, kush dhe të nalë që tre? Kush dhe të nalë që tre? Kërkunën botë, nuk ndodhë që ndodhë fatkeshësia, e godet një automjet, e godet një njërë, mështë që treni absolutisht nuk nëllet kur. Në rastin e parë, e njëfton stacionin e parë, që ka ndodhë, tash ka mjetet e radiolitës, e njëfton që ka ndodhë kjo, dhe vazhdo rrugën. Katër orë me prit 100-200 otanë në mes rrugës, deri zërën vjë prokurori, deri sot vjën policia, mështë, është anomali. Ju thani që duhet të ndalën. Urna? Në thoni që s'duhet të ndalen në këtë rrasë gjithmonë. Keni rrasë, nëse në Facebook ose këto që i qesën. Absolutisht treni nuk ashtë nuk e ullë shpejtësi. Treni e vazhë në rrugën. Se të shumë në pëndi sa autori ka lënë ofër hekurudhës, më nëllë makinistit ashtë me menu se do të kalojnë bi hekurudhës, se do të kthehet, kur do të më rrjenë. A e ko? Trena tonë, zotri Berisha, soa kanë shpejtësin maksimale? Po shpejtësin maksimale ka 60 km në orë. Urna? 60. 60, po. Me 60 km në orë. Edhe tash nalët për shamu, tash në fatë kësisht, po thëmë, se une pej një të teori 68, s'kam qenë punëtori hekurudhës. Po, në këtë gjendje, atëherë ka fundë, gjdo gjohë o konstitucionalë. Nëse, qeveria lokale, po kjo në vartë tashtë edhe Ministri e Infrastrukturës, edhe hekurudha,
nuk e bën një marrëveshje. Jo rregull, e kam një rregullore aty në atë çontën që e frunë, që e kam bë për 100 vjetorin e për mbrojtjen e këtyre kalesave e korridore. Aty çdo gjë është e saktë, çdo gjë është e parapame se si duhet veprohet. Po institucionet nuk po veprojnë. Është problemi më i madh kryesor tash është një gjenerat për shembull tash momentin që a kemi në këtë shërbimin efektiv, që ty në punojnëve të cilët merren me organizimin trenave, stacioneve, që është një gjenerat që e kemi shkollu për herë të parë në gjuhën shqipe në vitin 1975. Kjo gjenerat tash mbren në një kohë 2-3 vjeçore, të gjithë shkojnë pension. Kush do mizë vezë? Dhe kur e dim që kemi kaq shumë ndalim të kalimit apo jo të trenave, që të përmirësohen me advent të kalimit si që po e quajmë ne, çka duhet të ndërmerret? Si duhet të regulohen ato laura, ato ndalesa, sepse do njëherë një shenjë komunikacioni e vendosur stop nuk mi aftën asë në rrugët. Është gjithë gjithë shumë e thjeshtë. Gjithë kalesë e korridore nuk mundet me umbrojt me, unë i thëmë kra, edhe gjysëm kra. Nuk mund të mbrojt. Nuk është obligimi e korridore që ato t'i siguroj. Nuk është obligimi e korridore. Është kërkesë e qeverisë lokale. Po ta qeveria lokale me Ministrinë e Infrastrukturës edhe Infrakosin duhet të gjejnë një gjurë bost ligjit për mbi mbajtje për infrastrukturën e korridore. Aty decidivisht është çdo gjë është shkruar më mirë, po për fat keqësisht nuk kemi njerëz profesionit. Nuk po shkollojnë njerëz që një përgjeshëm që nesër do të dolin dhe do t'i zaventsojë çka njerëz që janë sot në korridor. Unë inxhinier, unë mjek nuk më i bëhon. Unë e di që ta dyshin edhe asgjë absolutisht se jap drejt vetes të flas për rrugë. Unë peqë aty në dyshina, unë nuk dalë. E tash, po në vinë njerëz, po shkojnë po kryin qëto shkollimet, qëto private, po tash nalgje. Shtifan Gjeqovën, për shama dhe ke, shkolla dy lojët kuadrave për profesion të hekurudhës, nuk e njerëz profesionit që jepim se ma të lomë. Unë kom pasë, se kom patu edhe një liber, atu e pata. Për ta sjelim atë. Po, kështë e qenë mirë me po. Kështë e qenë mirë me po. Ja, dhe ta sjelim e njërë. Se është, kom pasë, po, një profesori fizikës merët me organizim të komunikacion në prijet, isha vdek, për zxalli, se një profesor që nuk e kom një profesion, nuk isha me dhonë me lonë një lami për prijet kur. Po e shtri dorën e lypi, po që ata nuk e prandoj. Se i mbarë qafë njërës. Pse mi keni lonë mu, kër shkova dhe hecë i bordit, kër e kom pasë e kush për në në shkava dhe hecë. Unë jam me rënë. Te ati zëtë një e konë kërëtori i bordit, atër kërëtori i bordit dhe doshtë mi gërshonë të ndorë, kërëk edhe mi prej këtë senë. Po, a? Po, është përgjësi e... Mëzorën shpirt. Pa? Mëzorën. Të mirë të kanë bu. Mirë të kanë bu, se nuk është profesion i jyti, merësh me një punë qësi e profesional për ato. Jetë të menadzimi në tjetër muave, që e kam kërë një fakultet edhe në Zagreb. Fakultetin e kërë hytë komunikacionë të rëgora, po? Po, edhe, sa ka posë diferencë me e korudat, kam kalëzu, 6 përime, me e korudat, s'kem posë më të diferencë. A dhe me loka i ka 2 atë, edhe e korudat edhe komunikacionit. Tash, unë t'i du më të rëgut, të menadzimi, o tjetër muave, se së mlenë, për nërëshë unë jem konë t'i rëndit, fushat profesionale, t'i kërku, a qësh janë pëndësu, edhe para kësaj qeveri, edhe në këtë qeveri, ajo është kokësire, kur dushtë t'ashe mërë? Mendje në ke pasë të mirë, po njëzë nuk ke pasë mërë me vendosë profesionit. Jo, në e di se mërëna... Se unë më kujtuat në 68, kur kam fillu, kur kam shumë, nuk, thjeshtë kam konkuru për teknikë komunikacionit, thjeshtë nuk e kam ditë për shka për shkaj. Më pranë unë edhe tash një profesor aty, se në ndërmarsi, ku është rinë dorën politika, aty ndërmarës. Aty është këndam. Të në obo gjithë shka politikë. Absolutisht, aty është këndam. Po, për dere sa nuk janë këto sinjalistika, zotëri Dedaj, si më pos kujdes shoferat që kalojnë? Një regullë shumë të kjartë, që në qëfë që s'ka sinjalizim, afro shofer hekurudës edhe hap shoferi. Do të me hapë dirën, edhe me ndëgju më s'ka në i sirenë, se zakonisht treni këtë vjetë të në nënkalimi fishlën. Fishlën. Edhe në qofë sa e njën fishlim, jem të flupë folë kur s'ka hisha e. Qysh do të me vepru? Po këtë senë nuk besaj se sjarohen në autoshkollë, për shkak se janë juri specializimit mijat. Edhe do të me ndëgju më s'ka trenë, njërë që me një zhurëmën,
ose edhe fishllimin e tina dhe mund nal, derisa të kalan. Unë pjo tham, se shto vend kalimi, se u parashetën shto, krejt kanë pas, personin e autorizum, vend kalimi, është një që u parashetën fundit në klin, fshati Jagod, fshati Jagod i ka dy, shkojmë të fshati Budi Salc i ka dy, edhe shkojnë mëna tona pastaj në teritorin e PS. De facto, Klina është veni më i rrezikshëm i saj për këtë vend kalimit. Fati Klinës, se nuk kanë shu hala hekurudha për Zëran. Se aty kinin kalimit tegra së dush, për i Klinës dhe dirin kofi me Brezarenin. Kinin fshatin dush se kanë vdek 4 vjetë, gjatë kohës vitet dhe të 90-ta, që një kombajt shënimit. Pasta i kini pograxën, që i kini apet dhe në kalimit. Të na nuk merën me ato. Me dija, tha shumë kjartë, e interpretoj edhe ligjën e Hekurudhës. Ligjë e Hekurudhës i caktonë se kush me shka merët. Komplet. Une e kam lizuat ligjë kërë kam shku aty, edhe e kam po cëllo kompetenca atyne. Po, në qëfëse e kanë bo këta një studim, une e quja auditim, se ku ta rokë inxinjerin dorë është auditim, e kështë mos studim. Edhe në qëfëse këta kanë dhonë rekomandime. Ku kanë shku rekomandimet? Dhe shërt? Apo kanë shku? Kërkon? Kanë shkuan, zëtëri Berisha, rekomandimet që i japët ju. Ta shumë, më vjekë se kjo thirë e aftesë... A hasën në vesh të shurëdhër? Po. Po. Si do mbas në... Se kemi... Të gjitha vijet Hekurudhore, prej Honit e Lezit të deri në Leshak, prej Pejës, prej Zrinit të deri në... Mërdarë në jena për Serbia të që kemi bo, kemi shkue kales për kales. Kemi marrë atë diametrin për shumë, dikon 2 km e gjysë, kemi caktu 1 km dhe kemi caktu se kjo kales është këtu, po duhet lidhën me kalese në kilometrin kaqë. Për gjdo kilometr, për gjdo vend kalim, vend kales që e kanë bohe, kur dhe është dhonë propozimi në numër dikon nëse nuk e kam harru, vështë dikun 115 kalese kanë dash mu eliminu. Të gjitha kuvendet komunale, të gjitha policitë rajonale të cilat kanë qenë, sot e kom dokumentin që i kemi thirë, ja u kemi prezentu materialin, e kanë morë përgjegjësin, e kanë morë numrin e kalesave Hekurudhës cilat duhet të eliminuat në se cilin komun, kilometr për kilometr, edhe ja u kom prezentu, kom bërë prezentimin fushkësohet në nëso, kom bisedu me njerës, ka tërë kanë qenë përfaqësues të policisë, kuvendeve komunale, po dhe ndërmarrjeve publike. Dhe pse s'u pranuan këto... Jo, me u pranu e kam pranu të gjithë. Të gjithë e kanë nënshkru. Edhe para se me nënshkru, jo kam thonë decidiv. Keni kujdes që po nënshkruni. Merni materialin, ledzoni, studioni, merni vesh me organet qeveritare. Mësë më thuni nesër që na e ka imponuën. Po. Jo, na e dim. Që aty e kanë marë materialin, edhe nuk ka besoj që ka komunë, teritorin e Kosovës, ku graviton Hekurudha që nuk e kanë, ne kam në nënshkrimet e tine që i kanë nënshku dhe i kanë pranu. Absolutisht nuk kanë vepru, nuk kanë intervenu në drejtim, absolutisht kërgjësh. Psa? E kanë lënë pasdore. Pasdore, omet, omet, mëshirën e këtyn e fatke këtyn dhe viktimave që pëndodhin Hekurudha. Qëri, përzihet politika, inxinjëri, ajo është këndam. Edhe pikër është ata, na nuk jema që i dojmë prioritete e projekteve, na i krymë. Cukur se ka ndodhë me grupin e medis, ka shku të politika. Ata janë ata që dojnë pare dhe që i jabin prioritete. Ajë nuk jepë. Edhe na i thujmë më sanitash. Nëse politika përzihet, atër nuk i ma, shkallë për të. Se do të mu largu me faqet bardhë, jo me faqet zezë. Do të mu largu. De facto, na quim të menajimin komunikacion, e quim se rrezik është për 7% i cili e ka nivelin e arsimit krym për menajim, por nuk ka kompetencë. A i pelset mërë. Ata në rokin frakti. Pse s'ka më shkon punë, s'ka kompetencë. Shkru një herë, shkru një herë, shkru një. E kim posë, ali alion, një shembol, kër propozoj për helikopterë. Për emergjensë helikopterin. Ju këthuj negativ. Ju këthuj negativ. Edhe për shën njerën, ishtë dhe moralizu. Edhe për i thonë për cale,
se mërë bu shka ki, tha, qire, tha, që atje, ki shkrua ty, edhe nese nuk mund është paramenoni një generali aviacionit, një instruktori migut 21, e ki shkrua ty edhe nese s'mun është, nese s'mun është me realizu dhe shka, rrivuq edhe flej. Një general i aviacionit, një instruktor i aviacionit, migut 29, është Ali Aleu. Se se ka pranu, se ka hi në rrurët mëstarit, se dhe kemë në bon neve kasavet, po instruktor, njeri që është marrë me edukim të pilotve, na e kemë mi diskusove, kur s'ju ka donë rëndësi, ati njeri, kur, ka donë pension, edhe me dija du në pension, për aviacion, e për shtë sene, zotit të lëshnësh për Kosovë. Nuk, nuk o marrë. Edhe për, edhe për Hëkurull, ka pënu shumë, se bashkën pënu. Oshte, pa mundshme më departu në projektet politike që i kanë bo ministrat. Oshte, pa mundshme ka qenë. Edhe pikërisht është ajo se tash kemi edhe aksidente me fatalitet, po në ka aksidente i parë më në Klinë. Klinë më në 2 km vizhjus, i ka unë njëhet, 2 km vizhjus, i ka 4 vend kalime, lejuat vesh një. 4 i ka. Një kanë hopë në zezë, do shpija aty. Bashkë të fshati jemë ku kalohet, e kanë zeru. O, unë e pjo thamë prapë, në qëpë se nuk merën ekspertat, edhe mu morë me këtë fush, mu morë me këtë fush, atërë hangër, i potë, sot pa fajshëm janë ata njerë se kalohen ata. Tha nëllëmi, i kësyrëmi e dimë, tha kur në vjenë treni, tha dhe nëllëmi. Do më thonë, banuar të si aty, unë i kam rast një godë. Pra duhet vetëm të ketë vetë kujdes. I kemi vetë kujdes mërë s'ka kur gjëmë një godë. Faktikisht, këta kanë metë popullota, do më thonë, njerës që gravitojnë në ato vende ku prehet rruga me Hëkurull dhe kanë metë mshire në kujdesit vetë. Sa metra është kjo brezi Hëkurullor? Brezi Hëkurullor i ka dy breze. Po. Ka brezin mbrejtës edhe ka brezin e sigurisë. Po. I sigurisë, të në gjithë. Po, mbrezin i sigurisë shkon dikun deri, më varsisht në për vend kalime, në për qytete, është më ngushtë. Se shkon deri 25 metra në një onë dhe 25... Varsisht për shpejtësis, trenit, ku është vëllurë? Shpejtësi, pa shpejtësi, 25 metra. 25 metra. Është dikun mbrezin i sigurisë është 7 në për vijën e hopër, Hëkurullës është 8 metra. Në për qytete vend banime shkon 6 metra, e qaj mbrezi i sigurisë atëherë shkon dhe 25 metra. Që mbrenë që ati teritorit, mbrenë që asaj hapsire, ku është të rgraviton, atë nuk gudzot në ndërtohet absolutisht asgjo objektet e forta. As objektet forta dhe krejtë zilbrimin dhëtë me këput. Na kemi jagodën, aty ku ndodhën e aksidentet. Gjithë kënë tash. Unë do të apërmeni një rast, ku ka ndodhë aksidentet, kër unë e kom shku me kërë, o kënë doshtë me hypë my Hëkurull, për më hujtë me këshyra këtërën. Për shkak të zonës ose brezit Hëkurullorë. Do thonë, të stupi në qëfë se ndalët, pikrish një godë, unë e për apërmeni, në qëfë se këthe është nuk shëhë ma autotarë treni. Nuk ishe. Edhe ka ndodhë aksidentet me fatalitet aty. Në më thonë, pra ta unë e thash, për shkak se unë jam morë me këtu aksidente, të brezi rrugorë është njëni prej elementeve kryesore që ndodhin aksidentet me automjete. Oshtë kryesore. U shu tash, me shkru aty, Sanol, valla, shoferi. Qëni, ajo është ma thjeshta, me helmu e penjonin. Po marë ona për mu. Në qofë se unë e rrokë i tash, rastin dorë, i logarisme shpejtësi me krejta, ka ta grafin, e kanë skisën, gjithë dhe i kanë. Edhe mund delë aty tash për shamë sot tjetër faktorë, ose tjetër element i faktorit të rruar, Hëkurullor, atëher, unë du të me shkru, që e kam logaritë, se unë jam inxhenjerë logaritës. Kër shkrujnë se hëndës, atëher gjuhët, prokurori, gjistari, ja, policia ka shkru që shto. I kësha lutë, kur mas te kungledojnë, të qëfar do aksidenti? Jo të ky, po të qëfar do aksidenti, ta përfëndon skicën, ta dërzan. Mose nuk e në eksperta. Për fatë kesh, nuk e në eksperta. A eksperta të Hëkurullave, është media, nuk e di janë tjetër. Oshtë edhe në shokë jemi se ka së të gjuhu. Oshtë i zhenjeri diplomu me dhaj, po a i herë në Amerikë, herë kësajte. Cile? Perra jam në tina. Po si të qoftë, edhaj dresh është, edhe tash, a kem në kohadër për Hëkurullave.
S'ki kohë dhe mjaftushme. Jo, jem në një generatë e fundit që kemi krye për komunikat në Beograd. Edhe në Zagreb? Jem po, kohë të Zagrebit. Mos më shumë. Po, është fatkeqësi që shkollim profesional nuk ka. Që ta njerë që po shkollohen, se unë kam dhënë propozimin. Jem një generatë që ndoshta mund të mbrohet që kemi mete ende gjallë. Jemi dikon ndoshta mundesh mi mbrun në gishtat një dore. Po. Por ose me donë pension, je kemë afru që ti marim këta njerës që e kanë kry për shemull në Shtefan Gjeqa. E kanë kry për Hekurudh. Aty në ju nevojitet një shkollim, po thëmë 5-6 mujor, vetëm lënd profesional. Që mi përgadit, që nesër për 6 muj, ata njerës që e kanë kry, kanë një huri, thëmë, elementare që e kanë marrë gjatë legjërimit të... Por, ne formu një paralele, kushtet e në Hekurudh kanë ku mund të formuat një paralele atë, të mërën të shkollohen njerës, dhe të përgaditen për këtë profesion. Këtë profesion gabime nuk të lërë. Hekurudhët matët me milimetrë. Domet katastrofale shkaktojnë milimetrët në devijimet apo shmongjet nga regullat e komunikacionit jenë me pasëve katastrofale. Existenë si këtë? Ju përpozu, mishëm, jemi halon një generat që mundëm e kontribuë dhe mundëm e aftësup të njërës, po thjeshtë jemi i njërë. Existën një zyre për edukim, kodrë të rënkusit, nuk e dita shku shëllë heqë, po që her pas her është folë që do të zhvillohë që e këmë bo lafë pashkë me dhe, që do të rënohën njërës, adekuat 6 muj dita përmeni me dhije si këka përnu në ligjën e Hekurudhëm, që do të trajnohen 6 muj dita edhe t'i zonë pozicion të këtë nëse kam dalë në pension. 6 muaj? Po, 6 muaj. 7 muaj me ta unë aty, dhe e se më largun, asë nuk kam marë iniciativë prej smrënshme, asë prej ministrisë, edhe pse krejt i kanë posë. Këtë mëri kanë posë në letër, shka u të ndodhë. Su kështë të tash për vagona, deri me 10 e tërë, ata në qofë se s'u ka kry kontrola teknike e përgjithshme, se tha me dhja, a zhullë që mi bojë transportin, njëherë ndodhë aksidenti, shka? Shko që ju atje, valla si ka përnu sistemi frenimit. Shë që ato që e ke gjeti, aty është një shkollim i vazhdushëm. Po. Do më thonë, ato jenë, se përse cilin vend punë është e parashikume se në perioda mujore, sa orë mësima i duket i majnë me instruktorin në shkollimit. A për shkollimin profesional, që ta njerë që e kanë kru Shtefan Gjeqovin, po aty duhet me pasë mas pari më shku në aspektin psikik edhe fizik. Që është janë shëndetësore në Hekurudh është numër një. Nëse tekstin psikologik nuk e kalon, nuk mund të punësosh në kur. Bra. I ki period kontrolimit periodike, në varsisht pe i venit punës, që ka punon, përgjësin që e ki edhe kontrolimit shëndetësore. Po, ato nuk po bohën. Po bohën ato formalisht. Urojmë që të mos kemi nevojmë që të rrasim dhe të flasim për këto aksidentë, ndonë se, zotri Dedaj, ju kemi më shpesh rastisi që të kemi edhe qështjen me Hekurudhat që nuk janë të pakta në vendin tonë, ju falendrojmë që ishit të satë në referoto. Falendrojmë, shumë. Dërkone, Lirek, po drejtojmë të...